Bllokohet buxheti I Gjermanisë. Shkak është bërë vendimi I gjykatës kushtetuese gjermane e cila nuk ka lejuar qeverinë që të transferojë fondin prej 60 miliard dollar tek ekonomia e gjelbër të financime që ishin parashikuar këto që të shkonin për përballimin e pasojave të pandemisë së COVID-19. Sipas gjykatës, përdorimi për qëllime të tjera I këtyre fondeve të parashikuara nga buxheti I vitit 2021 nuk është në përputhje me ligjin. Financimet ishin parashikuar për kapërcimin e krizës së COVID, por më pas duke arsyetuar se këto fonde nuk ishin më të nevojshme, autoritetet vendosën t'i përdornin ato për qëllime të tjera që lidheshin me ndryshimet klimatike dhe modernizimin e ekonomisë. Ky vendim I qeverisë gjermane u bllokua nga gjykata kushtetuese, e cila ka ngrirë projektet që do të financoheshin me këtë fond prej 60 miliard dollarësh, të cilat deri më tani nuk ishin përdorur. Zyrtarët gjerman tashmë prej ditësh po përpiqen të gjejnë një zgjidhje se nga do të gjenden mburimet e financimit për investimet e parashikuara. E gjitha kjo situatë ka krijuar një grop në buxhetin e Gjermanisë. Politikanët gjerman thonë se nuk duan të kenë shkurtime për fondet sociale për të mbushur këtë boshllëk të krijuar në buxhet që mund të rrisë borxhin publik të vendit. Për të ndihmuar qeverinë dhe parlamentin është parashikuar të mbahet një takim I posaçëm me ekspertët për të interpretuar siç duhet vendimin buxhetor të gjykatës kushtetuese.